Zëdhënës Ministri Infrastrukturës dhe Energjisë, Hantin Bonati, njofton se ka shkuar në 17 numri kontratave të ndërpera në mënyrë të njëanshme me 17 subjekte për ndërtimin e hecave. Në një deklaratë për mediat, Bonati nënvizoi se kjo shifër mund të rritet. Ndërprerja e njëanshme e kontratës është për shkak se subjektet nuk kanë respektuar kushtet ligjore dhe afate procedurale. Përfundimet këto të mbërritura nga monitorimi i bërë në terren nga ana e ministrisë. Gavimi i procesit të skanimit kanë rezultuar dhe nën rastet e tjera të shkeljes së kontratës nga ana subjekteve. Për këtë arsye, ka nisur procedura për ndërprerje në mënyrë të njëanshme të kontratës. Procesi i skanimit situatës mbi korrekcinë e zbatimit detyrimeve kontraktuale nga ana e subjekteve që kanë përfituar kontrata për ndërtimin e heceve ka vijuar me ritme të shpejta sipas planit miratuar nga Ministria e Infrastrukturës dhe Energjisë. Në zbatim të urdhrit 47/48, datë 30/2019, për verifikimin e zbatimit të kushteve të kontratave koncesionare dhe kontratave objekti vendimit të Këshillit të Ministrave, numër 822, datë 7/10/2015, për burimet hidrike të energjisë, janë marrë të gjitha masat për të adresuar problematikat e identifikuar deri më sot, ku më frekuentet janë mos respektimi i afateve procedurale, mos respektimi i kushteve ligjore dhe kritereve në kontratat dhe lejet e lëshuara. Nga Agjencia Kombëtare e Burimeve Natyrore, tashmë ka përfunduar procesi monitorimit dhe verifikimit të situatës në terren dhe puna është fokusuar në praktikën dokumentare dhe në koordinimin e qëndrimeve me institucione të tjera, si Ministrinë e Turizmit dhe Mjedisit dhe Agjencinë e Menaxhimit Burime Ujore, për të dalë konkluzionet finale mbi procedurat dhe hapat që do të ndiqen. Nga vijimi i procesit skanimit, ka rezultuar dhe 9 rastet të tjera të shkeljeve të kushteve kontraktuale nga ana e subjekteve, për cilat do fillohet procedura e ndërprerjes në mënyrë të njëanshme të kontratës. Pra, deri më sot, numri i praktikave për të cilat ka filluar procesi ndërprerjes në mënyrë të njëanshme i kontratave koncesionare shkon në 17. Sikurse është theksuar dhe më parë, nga ana e Ministrisë së Infrastrukturës dhe Energjisë, por procedohet me kujdes për të minimizuar rrisjet e mundshme dhe implikimet financiare për buxhetin e shtetit. Problematikat e konstatuara në mënyrë të përsëritur gjatë procesit skanimi po analizohen në funksion të riinxhinierimit të gjithë procedurës për lidhjen e kontratave koncesionare, sikurse dhe për procesin e monitorimit dhe kontrollit të kësaj të fundit. Faleminderit.